O sistem më të mirë për komunitetin, se cila spektri shoqërisë, qoftë rinia, mëso mosha dhe tjetë? Është komplekse situata, jo vetëm dalimin e moshave, po është edhe në punën e profesioneve. Të gjithë na, për shembull, sa kemi na gazetar, se këtash media është ajo që i nxjerrë shesh xezat ose i bën të mëdhoja xeza, sepse kemi në rase kur mediat bëshemë në mirë të organizuar, fshehin krimet mëdhoja. Krimet mëdhoja, ndodhi privatizim kriminal i një kompanije publike bëshemë, mirën vesh 2-3 mediat të afërta me pushtetin për para të caktume që i marrën dhe nuk e publikojnë si lajmë, edhe njëzit nuk e marrën vesh. Pas 5 viteve, bëhet publik lajmë, mirë po të gjitha procedurat juridike kanë kaluti, se mund është bëshemë të ankesë. Që dhe medjat kur dojnë të spikasin një gjë, e spikasin dhe kur dojnë të afshejnë, e fshejnë. Për shumë na kishme rast në bombat e përgjimeve që ndodhë të në të maqëni, të kuptojmë se ka pas, dhe dhe veprimet të organizuara, të orkestruar të medjave për të mbulu e vrasja një djallu e shqitri në kodë zjedhjeve. Dhe dhe përmdojnë në krim makabër, që dhe zbulohet vrasi, kujdo që eftaj. Do ka orvatje të organizuar për të mbulu atë si ndodhja e ka ndodhë, nuk është shpikë, ka ndodhë. Është kuptu për më vonë, pa ata ka, tash, andaj gazetarët për shumë media ka obligim për të spikatë. Do të mangësi që i kështojnë infrastrukturën tonë, që pengojnë një jetesë normale, jo matë mirë, normale. Dhe si cili gazetarë duhet të jepë kontributin e vetë. Arsimtarë të shkolla, duhet të punojnë, si kurse përmendën metodat pedagogike, duhet të punojnë shumë me fëmijët. Pa mundon e pa ta përmend para disa muajve në rrjetet sociale punën e Japonisë. Në Japoni, dinë cili punëtor i shkollës me rrogën më të madhe? Zakonisht në drejtori me rrogën më të madhe. Pastaj arsimtari që ka përvojë më të madhe sipas sistemit e bodimit që ndodhet. Dimë tregu kush e merr më të vogël atë. Po, kush? Pastrusi. Pastrusi, atë është e kundërta. Pastrusi me rrogën më të madhe, bile pastrusi në qytet pastrus. Përndoj, a qëtë inxinjer i, do dhët, i gjenës edhe, do dhët, ambientit. Inxinjer qëtë. Edhe emërtimin, pëse se në zakonisht, a do me punu në pastruz, do me thonë, ja, s'du se puna ma e vogël, ma e keqe. Edhe të na këtu, për shumë në Shkop, e kemi kompaninë shtetënore, do me publike, higjena komunale. Edhe zakonisht, kush ka punu atje, të gjitha dhe na, edhe të nashë bukë kultura jo, e kemi shiku me përvuzje. Edhe qdo prindi joni, qdo migji joni, qdo i dashur joni që ka punu atje, kemi shiku me përvuzje, se kej pa shkollë dhe ka punu në komunë në higjenë komunale. Vërlëgdia. Po, a realisht, a e ka për punën më të rëndësishme, sepse a i neve nga ka mbrojt nga shumë smundje që mund të navine nëse s'ka kush i pasën të përloqe për rrugve tona. Du të në Japoni dhe thot, ky inxhinieri i higjienës dhe ambientit e ka rrogën më të madhe. Sepse ai krijon atmosferë të shëndosh të shkollimit. Edhe kjo do të jetë, do të jepet rëndësi, do të edhe të na, edhe drejtorët e shkollave tona dhe arsimtarë, do të punojnë me fëmijë që ngrisin vetdijen e kujdesit për pasit tyre. Normalisht, në momentet caktume, drejtorët dhe arsimtarët e kanë shumë të vështirë të i bindin nxënës, për të kujdesur për pastërtinë, nëse ata nxënës jetojnë në shkollë, mësojnë shkolla arkaike që para 50 vjetëve janë ndërtuar për 1 muaj, janë baraka momentale të montuara, pas tërmetit në Shkup kjo ka ndodhur, edhe kanë vazhduar edhe 40 vjet tjera me punë të tilla. Edhe ai ka vështirësi të vol për pastërtinë, ku atë ku të përplasish bën pluhun. Po nëse tash alhamdulillah janë bërë shkolla të reja, e spaku do mund aty ku kemi kushte për të kujdesur për pastërtinë e objekteve ku na mësojmë dhe jetojmë një sasi të caktuar të jetës sonë, të japim rëndësinë edhe të bota e kulturës jona, normalisht para kësaj shtëpia, prindërit, të insistojnë atë që përmendën atë shembullin miniaturën e një komunitetit, kujdesen domon të krijohet kulturë kujdesit për orëndit shtëpiake dhe ambientin shtëpiak, pastaj shkolla, pastaj media, pastaj xhamia, si shembull që përmendëm xhamin dhe kujdesin për pastërtinë e xhamisë, dhe pastaj kështu do gjithë shtresa jonë fillon edhe edukohet për të jetë e vëmendshme dhe kujdesshme. Ndaj e tani ndodh çka kapitalizmi dhe ndotja. E këtu gjithashtu duhet të ketë një vetëdijesim, për shembull në Evropë
sa kam une do të informatorëve dhe se e përcjellin, në 15 vitit e fundit, do të ambientalistat, ose partit e gjelë për ta, kanë fillu të marrin fort. Në luftën e kësaj, dhe më dhëtë që nuk jetë kapitali bazë e zhvillimit nëse shkon dam të jetesës kualitative shëndetshme time. Se nuk duhen lekët që i fitoj une me punë, me cilën pasaj dëmtoj shëndetin, ma shumë që kështë është ta e fjallë e urtë, punova ta njëtën për fitu pare, pas të gjithë e jargjova për ta këthi shëndetin, se tu e fitu pare e jargjova shëndetin. Në mëna flasin për punë, e cilën nësil neve lek, po një kosisht në emro neve shëndetin. Ose të fitujem edhe ma pak lek, po të kemi shëndetin e mirë, sepse ato lek që kemi, do të në mjaftim për tjetu jetën komode, pa pas nevoj mi jargjuna për spitale edhe mjekësi. Kapitalizmi e bën vetëm, por shumë pra çfarë kanë ndodhur tash konflikti i interesave, vetëm kapitalistit i cili mundohet nga një uzinë, nga një fabrikë të fiton maksimumin, edhe pastaj beneficionet ose benefitet që i ka pushteti prej atij fabrikantit i sjell ndesh domthon ligjet edhe kundërvajtjet. Edhe të gjitha ligjet që janë sjell parlamentet tona, flas për Maqedoninë konkretisht, që i sankcionojnë uzinat dhe fabrikat që nxjerrin tym ndotës nga ogjaqet e tyre, duhet vëndojnë filtra apo të mbyllën, nuk respektohen. Sikur se shohësi i fabrikës së Jugokromit një konoftë të tetovës. Edhe edin Eko Gerilla, do më dhonë, bën organizon protesta, ishte protesta e fundit masovike, mi po përsëri e funksionan, s'ka kushe nërë, se pushtetit me qenë e që do të ndalë. Mirë po këtu ndodhë që ka intereset personale, klanore, materiale, benefitit që ka dhe pushtetit, përse nga a i fabrikant e pengojnë që ata të shpizojnë ligjin dhe të shpizojnë mekanizmet e shtetit për të ndarë dhe më dhëmë, ty vazhdo me punu, por respektu e regullat, në i filtrat edhe pas të vazhdo e punën tone. Nënën tjetër, ajo që është gjithashtu për elementeve që bëjnë tashmo, që është punë globale, nuk është punë lokale, po në Kosovë e kemi si shembul edhe në Balkan, është përdorimi i uraniumit vafnum në për luftat që bëhon, do më dhonë luftat e fundit. Dhe kjo është dëshmu me shumë shembuj, andë jo rasesh në jemi dëshmitar të rritjes e njerëzve të prekun nga kanceri. Dhe kjo është mundje, do më dhonë që është e re dhe është në rritje e sipër. Dhe njëra për sharime që e kam lezu, në nuk pretendoj se jam ekspert i kësërë, mi jam lejkë shumë, po nga e që kam lezu në kulturë e përgjishme kam vërrejt dhe kam pasë se njëra për arsyeve për rritjen enorme të rasteve me kancer është përdorimi i uraniumit vrafnum në bombat që ose raketet ose granatët që kam përdor dhe më thonë forcët e ndryshme në këto vende. Edhe kjo vazhdonë, si të rëndë, nëse nuk përdorën të ne, përdorën vene tjera, dhe kjo është e dëmshme për gjithë dam global, do më thonë, që dikush mundohet atë uranium që e ka përdor, ta shta shpërndon në për granatët e vetë, dhe ta hudhë në përshetë, sepse, si kurse e dim na, uraniumi, do më thonë, nuk e di sa qindra vite pas është akoma efektiv, edhe ndikon, edhe për ta zhduk efekti negativ të kësaj, duhet, do më thonë, shumë hargjime, mdoja, edhe shumë veprime që në rëthonat e shtetive dopta nuk mund të duron, as nuk mund të analizon. Edhe kjo është njëra prej shkaqeve që sjellin domethënë ndotjen e ajrit edhe janë domosdoshmëria që ne duhet me vetdije të plot ti kundërshtojmë ato. Ti kundërshtojmë ato, sikur ishte rasti i fundit i Shqipërisë se i kujtohet vitin e kaluar kur ishte me trunjet e armëve kimike të Asadit që dëshiroheshin të silleshin në Shqipëri, edhe pasoj ishte muhabeti për pasoj fund u ndalën. Mirpo këtë na duhet të jemi domosdoshmë vetdijsum këtë rast edhe të jemi një zë kundër dhe më në tyre veprime, sepse atë fundi fundit janë vetëvrasje për ne, dhe më të ashti, nëse ti lejon, sjedhin atyve armëve kimike, më ato helme, edhe të gropohen, të vëndohen në gropat në vendet tona, ata kur dhe herë mund të bëhen aktive edhe në atë pësojmë për atyre gjërave. Që që në formën e parë, i përmendave në shtresa që janë du të angazhohen, familja, shkolla, media, dhe hëtë feja, intelektualit e ndryshëm, aktivitetet vullnetare, pastaj edhe temi të mëdha, edhe politika e ka pjesën e përgjegjësisë të madhe që t'jetë vendosur përballë të gjithë kapitalistëve të cilët do të i keq përdorin ligjet ose mundësitë financiare që i kanë për të sjellë ligje ose për të kundërshtuar ligjet ekzistente dhe për mos marrë veprimet që u kushtojnë ekonomikisht atyve ose si vendim filtrave ose si kapacitet pune
e vazhdojnë ata me dëmtu e ambientin si na jetojmë edhe gjindemi.